Roma. Atëre, kryesia ka marrë vendim edhe për kandidatët e Partisë Socialiste për qarkun e Beratit. Ka qenë një proces që ka filluar tek bashkitë për kafse dhe përfundoi sot me marrjen e vendimit. Ne kemi rënë dakord në kryesi që të vazhdojmë me ekipin që kemi pasur të kryetarëve të bashkisë, që do të thotë që në skapar do tjetë Adriatic Mema, kandidat për kryetar, në Poliçan do tjetë Adriatic Zotkaj, në Berat Ervin Demo, në Dimal do jetë Juliana Memaj, dhe në Kuçov Kreshnik Hajdare. Njëkohësisht, kemi plotësuar edhe emrat e këshillave, kemi një list këshilltarësh përfaqësues me balancë gjinore pa diskutim se është kërkesë ligjore, por jemi kujdesur që të kemi përfaqësues nga të gjithë njësitë vendore brenda bashkive, profesione, mosha të ndryshme, kështu që besoj është një listë që do përfaqësoj çdo bashki në mënyrë dinjitose. Faleminderit.